ti nuk ke drejtësiale se jem bimosh këtu, që po më kërkon, jem bimosh. Po, jem bimosh, që që të temë? Mlet të flasë, a do mlet të flasë unë është dhe jem bimosh, e thashë, unë sa të pashë kuptoha që jem bimosh, mlet të flasë unë është, të lutëm të është, të lutëm se paske ardhë dhe në ndikimin e lëndëve elmuse luftarake, paske ardhë këtu që e komplet, jebi një pak ujë se ishtë ta goja. Të lutëm. Po të lutëm pra tani se kemi ardhë, bëjmë takim, po pritëm se jemi mosh të shi, jemi mosh më zotni. Kemi ardhë takim me rinin këtu. Nuk ketë drejt fjale këtu. Të lutëm.